Ashtu se që paralemruam para se të niste debati në fakt nga lajmi fundi që ishte rrisjeri, themelime dhe koordinatorët, ne shkuam në temën e zakonshme. Ajo që është prej 2 vitesh orvatja rrethëndarjes Partisë Demokratike dhe mos funksionimi tashmë deri në protestë. Për ju, a është lajm dhe është racional si vendim kjo e koordinatorëve? Lajm është, për mua ka një lajm atë, ka një mesazh që shpresat për bashkim të grupit të Bardhit dhe të Zotit, ajo që drejtohet nga Zoti Berisha, reduktojnë, vine ullë. Për mua janë darë, se kuptojnë. Ta, pja të them. Pse? Unë të gjova 20 minuta, ki durimin që të them. Sepse e mërime dhe njerëzit, përveç, e para njerë përveç Zotit Balliu që ka një profil politik, të tjerët janë nuk i një kush përveç se familia e ngushtë e Zotit Berisha. Pra e mërë, një sekundë më të një. Po, bashkë pahin e njohim. Një sekund. Nuk është një profil i ullët, nuk është as anonim. Po them, emërimet janë, ta them troç, janë njerëz besnik dhe luajal të Zotit Berisha. Dhe çfarë treguesi është ky? Dhe kjo tregon që grupimi, gjithë iluzioni që kishte Zoti Bardhi me të tjerët, se do shkonit e Berisha për të marrë ndo i copë, do i trashëgimi elektoralet Berishës, për mua janë shkuar. Zoti Lazaj, pse kjo ishte shpresa e Zotit Bardhi dhe grupit që ndjen nga pas? Sepse marrja e një pjesë të trashëgimisë nga partia e Berishës? Patjetër, se ata s'kan asnjë votë. Po pse ju mendoni se kanë votë këta? Zoti Bardhi ka vota këta, Zoti Bardhi të ty vota Berisha. Pse janë aty nëse nuk kanë vota? Po ja pikërisht për këtë janë. Ose se mund tjenë sepse menduan që duke qenë se panë që kishte vota Zoti Berisha, vajten ande dhe menduan një copë pushteti dhe një copë elektorati. Tani mesazhi kjo është pse për çfarë vajtin? Se unë nuk besoj që Zoti Bardhi kishte dëshirë të madhe që vajti nga Varci Lulzim Bashës të shkojë te Varci Sali Berishës. Vajten me iluzione të mëdha nga grupi Berishën. Dhe kjo dhe është një ëndër e kputur në mes me koordinatorët? Patjetër, dhe mesazhi. Po pse ndodhi kësaj, sepse ndoshta kishte një tratativ për ribashkim edhe nga pala tjetër. A do duhet të jepë një përfaqësi Bardhit? Këta mendojnë se do përdorin Zotin Berisha. Ndërkohë nuk e kuptojnë që nëse ka njëri këtu që i përdor politikisht të gjithë, kjo është Berisha vetë. Këta ishin iluzionin se do shkonin atje dhe do përfitonin nga populariteti Zotit Berisha, nga votat e ti, nga elektorat, dhe aty do menin do një pjesë ndo i lo. Nëse i përdori me emërimet e 4 koordinatorve, çfarë mesazhi i dha Berisha kësaj pale? Po, mesazhi është ky, atë grupim politik do vazhdoj ta drejtojnë dhe nuk ka vend për asnjë tjetër që nuk rreshtohet në leadershipin e Zotit Berisha. Ky ishte mesazhi. Ky ai ishte përjashtimi final i këtij grupi i cili po pretendonte ta tashojë? Po, sepse ata nuk e njohin si kryetar. Zoti Bardhi publikisht e ka thënë që nuk e njeh Zotin Berishën. Po, kjo është tjetër. Zotë i Bardhi, në fundë do kete të gjithë mësirë e një dëgjova me zurë. Jo, po fletë për një gjë, palinë e realitetë. Që të në rritë koordinatorës, po s'ka lidhje kryesia e rithemelimin dhe Bardhi. Këto po them, pra mesajin po them, që të ishtë mesaj politik, ndoshta ka përbërë. Mesajin politik nga e mërimi kërë ka të koordinatorë. Nuk ka lidhje, se s'ka si të emëroj unë. Do me thënë ti emëron, do me thënë ti emëron 4 koordinatorët, pa u konsultuar fare me pjesën të kërkon të bashkë koordinatorë. Gazbari nuk të njefë që ti ta emërosh. Ti s'ke fare lidhje me atë, si do një forumet duke si një tjetër. Edhe një, ta mbaroj të aqojtë në. Nuk është tua. Edhe një, edhe një, të mesajë politikë. Nuk është ta le dzoj kërë. Në kuadrë të lojës mund të themi gjithë shkanë. Jo, jo, se është në kuadrë të lojës fare. Kjo është analizë politikë. Analizë politikë, analizë politikë. Pra, ti emëron 4 koordinator të organizativë. Shumë të rëndësishëm në momentin e paqartësisë organizative që ka i grupim politik sot, pa u konsultuar fare me deputetët e mosbindja civile, pa u konsultuar fare me deputetët e tjerë që pretendojnë që do bashkëpunojnë. Kjo më lë të kuptoj që urat e komunikimit më së paku janë ngrirë ose nuk shohim më. Atëherë, meqense po e kondensoni, ju keni informacion që nuk është konsultim. Ata koordinator tani tregojnë mos bashkim. Ja zë më shumë informacion. Ta mbaroj pak më. Unë kam informacion fare më unë. Ai do me logjikën e vet. Unë kam me logjikën, unë kam informacion. Që më duhet më informacion? A e ka të ndonë dhe drejtonë, nëse ju keni informacion, kontestojnë i Zotin Lazaj. A ju bëjnë një ledzim politik të këti mesajri? O, zëndime dhe akord, më dakord, po është kërësia. Dhe e mbylla, dhe e mbylla. Pse Alba nuk mund të bashkohen, dhe pse është i vështirë këtë bashkim, gjykimin tim. Për dy arsye kryesore, sepse këto të dyja grupet nuk kanë as parimet njëjta, as interesat njëjta. Sepse një bashkim politik bëhet ose në bazë të disa parimeve të njëjta, ose në bazë të disa interesave të njëjta. Le të vim te parimet. Nuk mund të bashkohet politikisht dy grupime politike, kur njëri e quan Altin Dumanin vrasës dhe organizat kriminale, dhe tjetëri thot që ka integritet të lartë politik. Dhe kërkon që mos të sulmojnë, as Dumanin dhe Shubat. Jo, ka integritet të lartë politik, deklarat publike, Zotit Bardhi.
interdiktet të lartë moral, kurse tjetri e quan të korruptuar e tjera me radhë. Dy, nuk mund të bashkohen dy qëndrime politike, kur një grupim dhe leadership i ti është i shpalur non grada nga Britania, nga Shëbaja dhe edhe sot kritika ndaj korruptimit, lobby, Soros, ndaj departament shtetit etj. Dhe tjetri vete bën takime me Escobarin të cilin Zoti Berisha e quan të korruptuar dhe të kapur nga Sorosi publikisht. Pra në politik rrihet për disa që nuk mund të rinë dy pjesë në politik, ku njëra është për luftë, tjetra është për paqe.